Shtëpi që po përjetojnë Alpet e Shqipërisë nga rreshtet e dëborës dhe mungesa energjisë elektrike nuk janë një situatë pa precedent për këto zona. E këtij mendimi është ministra e Shtetit për sipërmarrjen Edona Bilali, e cila deklaron se situata është e trashëguar ndër vite dhe ky nuk është dimri i parë që Vermoshi, Lëpusha apo Thethi bllokohen. Kjo nuk është një situatë pa precedent, kjo është një situatë e cila është e trashëguar ndër vite. Nuk është dimri i parë që zonat e thella malore dhe njëkohësisht mrekulli turistike janë bllokuara. U bë java e parë, mendoj që edhe një javë kohë, pra pas një jave ARSH-ja do të fillojnë për pjesën e marrjes së rrugëve nga bashkia, sepse VKM-ja ka kalu, por është vetëm ngelet vetëm procedura administrative e kalimit në dërsim dhe do të gjykojnë performancën e ARSH-s nga dita që ato do të fillojnë mirëmbajtjen. Jo vetëm rritja amortizuar është shkaku i mungesës së energjisë, pasi ministri akuzon banorët se përdorin linja të dyta dhe nuk shlyejnë detyrimet e faturave të energjisë. Për sa i përket OSHE-s, është një problematik gjithashtu që kam ndjek me zona të thalla. Ne arritëm me risjell energjinë elektrike në Vermosh, po për hir të së vërtetës arritëm ta risillnim për disa orë dhe në të nesërmen pati sërish problem. Edhe këtu ka një problematik tjetër, për faktin që linja është amortizuar dhe është as 10 vjeçare as 20, por është më shumë se 50 vjeçare. Dhe kjo e bën edhe më të vështirë dhe është tepër nga ana e kostove, është një kosto e konsiderueshme për atë numër të vogël abonentësh dhe banorësh, duke shtuar këtu edhe një statistikë jo të këndshme që humbjet jo në rrjet, po humbjet për shkak të keq menaxhimit janë 37%, që do të thotë që duhet nisin nga ndërgjecimi i banorëve atje në ato zona që ta paguajnë energjinë elektrike, jo dy linja, në momentin që janë ato krejtësisht të formalizuar, edhe ne që jemi përfaqësues të qytetarëve në parlament, kena drejtën edhe ne me që akoma më shumë zonin, jo se nuk jena duke e diskutu në mënyrë të përditshme. Ndryshe nga kryeministri që deklaronte dy vite më parë se me ndërtimin në rrugës së re, Thethi nuk do të vuante më bllokimin, Bilali ka një tjetër version dhe këtë lidh me urtëheqje të shumta atje. Rruga e Thethit është teknikisht e vështirë që të rrijë gjatë gjithë kohës e hapur për shkak edhe të urtëheqjeve. Pra nuk është vetëm problem mirëmbajtjes, është problem zone mbalore me një relief të caktuar. Orteku është një fenomen që nuk e parashikon dot, që do të thotë nëse Orteku bie në një zonë X, pra të tre tunelet ku janë parë edhe nga studiusit, nga ekspertët, tre ndërhyrjet kryesore, aty janë zona pra që ka një historik të orteqeve edhe për shkak se ka mungesë pyllëzimi në pjesën e sipërme. Nuk po hyta shpjegoj më gjatë sepse nuk jam teknike e fushës. Megjithatë, masat janë duke u marrë që më e majtë të hapur. Ama nëse ndodh diçka e paparashikuar me nivelin e borës që bie atje, që është mbi 2 metër, është vështirë që rruga të bie Urtekun në këtë moment edhe mas 2 orësh të jetë hapur për kalim. E rëndësishme është që ne do t'i kena në dispozicion. Edhe për protestën e banorëve dhe bizneseve mbi anullimin e rrugës së Komanit, Bilali e ka një përgjigje që lidhet me krizën energjetike që po përjeton Shqipëria. Nuk është një premtim fushate që nuk u mbajt, është një premtim që u dha pasi kishte një projekt, pasi kishte një tender, pasi kishte edhe një firmë të identifikuar. Ama, çfarë ndodhi ndërmjet që nuk është një gjë e vogël, është kriza energjetike. Ministra Bilali një herazi drejtuese politike Qarku Shkodër mori pjesë në inaugurimin e investimit të kryer për rikonstruksionin e mbikalimit kombësorëve në Baçalleg e kryer falbashkëpunimit me komunitetin.